Vučić dhe Putin nuk janë miq të ngushtë, as të afërm që ky i fundit të zemërohet me të parën për shkak të sjelljes së tij dhe për këtë arsye të mos e dëgjoj apo shoh. Kështu tha për median serbe Danas analisti politik Dragomir Anđelković, duke komentuar marrëdhëniet mes presidentit të Rusisë Vladimir Putin dhe presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić. Së fundmi Financial Times publikoi një artikull me informacionin se Serbia në mënyrë indirekte përmes vendit dhe të tjera ka eksportuar në Ukrainë granata me vlerë 800 milion euro që nga fillimi i pushtimit rus të Kievit. E para disa ditësh në Serbi ka ardhur dhe zëvendës shefi i diplomacisë ruse, Aleksandar Grushko, i cili ka biseduar me Vučićin, por dhe me zëvendës kryeministrin Aleksandar Vulin, me ministrin e jashtëm Marko Juric dhe me ministrin e brendshëm serb Ivica Dačić. Së bashku me ministrin pa portofol në qeveri, Nenad Popović, a i vendosi kurora lulesht e monumenti çlirimtarve të Beogradit, zjari përjetëshëm dhe monumenti ushtarit ushtrisë kuqe. Duke patur parasysh se vizita e Grushkov vjen në një moment pas publikimit të artikullit të Financial Times, shumë pyesin veten nëse kjo ishte në të vërtet arsyeja kryesore vizitës. Ka patur dhe spekulime se Grushkov është larguar nga Beogradi zemëruar, sepse në pyetjen për armët ka marrë të njëjtën përgjigje si dhe publiku në Serbi, që është se Serbia mbështetet në interesat e saj kombëtare dhe nuk është përgjegjëse për armët e saj pasi ato shiten. Po ashtu raportohet se Grushkov ka qenë i pakënaqur me mbulimin mediatik të ardhjes së tij, ndonse mediat perëndimore kanë vërejtur të kundërtën. Pra ndryshe nga hera e kaluar, Vučić ka postuar një foto me të në Instagram. Kësa historie i kushtuan vëmendje të veçantë edhe mediat ruse. Po ashtu ka zëra se Putin është inatosur me Vučićin dhe se ai nuk ju përgjigj thirrjes së tij, madje 3 herë. Kësa i është përgjigjur Vučić, por vetëm në pjesën që i referohet Putinit. Gjithçka që është shkruar është një gënjeshtër e zakonshme. Dua të informoj qytetarët se ne kemi marrëdhënie shumë korrekte me Federatën Ruse dhe se nuk ka tentuar kur të flasë me Putinin, ka deklaruar Aleksandar Vučić. Megjithatë, faktin se kjo e tronditi presidentin serb, ku ai deklaroi se kjo nuk kishte ndodhur asnjëherë në 12 vitet e mëparshme që ai ishte në pushtet. I pyetur nga një gazetar nëse ai dhe Grushkov kishin diskutuar për municionin që përfundon në luftë dhe deklaratën se presidenti i Republikës Srpska Milorad Dodik shkon shpeshherë në Moskë, ai u përgjigj se edhe ai ka patur ftesa për të shkuar në të gjitha forumet e organizuara, por se ka konsideruar se nuk ishte koha dhe vendi për të ruajtur pozicionin e fituar me vështirësi të Serbisë për të qenë i vetmi vend në bashkimin e Europian që nuk ka vendosur sankcione ndaj Rusisë. Ai theksoi se ka patur konsultime të rëndësishme me Putinin dhe e falenderoi për mbështetjen e tij në lidhje me rezolutën për Srebrenicën në OKB. Vučić gjithashtu u shpreh në mesin e 23 temave me Grushkovin, tema për municionet është sqaruar. Burime diplomatike të Danas pranë ambasadave perëndimore besojnë se është naive të besohet se Rusia nuk e dinte se ku përfundonin armët serbe deri në artikullin e Financial Times dhe se ndoshta është e pakënaqur me këtë dhe besojnë se arsyet e vizitës së Grushkovit duhet të kërkojnë arsye dhe favore të tjera që Vučić i bën Putinit, të cilat i di dhe perëndimi. Bashkëbiseduesit e media serbe përmendin më të dukshmen për ta, dhënien e shtetësisë serbe dhe hapjen e kompanive ruse. Anđelković tha se Rusia është një superfuqi që mbron interesat e saj, në mënyrë jashtëzakonisht pragmatiste, dhe beson qartë se ja vlen vazhdimi bashkëpunimit me presidentin e Serbisë. Pala ruse duhet ta ketë ditur edhe para se të fillonte me artikuj shtypi perëndimor për dërgesat e armëve në Ukrainë, se Vučić po mundësonte furnizimin indirekt të ushtrisë Ukrainës me municion, granata dhe raketa. Njëra gjë është miqësia e pretenduar apo e vërtet mes pushtetarve, dhe tjetër gjë janë marrëdhëniet ndërmjet shteteve që duhet të bazohen në respektimin e interesave të përbashkëta kombëtare, theksoi analisti i njohur. Ai shtoi gjithashtu se hulumtimet tregojnë që shumica dërmuese votuesve të Vučićit janë rusofil dhe me orientim kombëtar. Pas veprimeve për Kosovën, të cilat sipas kushtetutës së Serbisë padyshim
janë tradhti e lartë, Vučić merr rregullisht vlerësime nga zyrtarët rus, si dhe mbrojtjen e interesave serbe në mënyra të tjera. Kjo tregon mënyrën se si Rusia po e ndihmon Vučićin. Po të mos ishte një sjellje e tillë sipas popullit serb, jo korrekte e Moskës, do të kishte rënë edhe më shumë vlerësimi progresistëve dhe i Vučićit. Një pjesë e votuesve të lëkundur arsyetojnë dhe mendojnë se Rusia e di se çfarë po bën. Ata duhet të kenë parasysh edhe se nëse Kremlini e di vërtet se çfarë po bën, para së gjithë është ka në mendje interesat e veta dhe jo ato serbe, potencoi Anjelković. Sipas media serbe danas, Vučić është partneri më i mirë për Putinin, sepse Rusia është në luftë dhe Putin nuk ka kohë të bëjë një aleat të ri apo lider të ri në Serbi nga politikanët e djathtë dhe rusofil, që nuk kanë një bazë të fortë para publikut në Serbi. Vendet dhe antarët të bashkimit Europian janë pajtuar për t'ia zgjatur mandatin të dërguarit të posaçëm të BE-s për dialogun ndërmjet Kosovës dhe Serbisë Miroslav Lajçak. Deri në janar të vitit 2025, ky vendim për të cilin më herët kishte parlamentuar përfaqësuesi i lartë i BE-s për politikën e jashtme dhe sigurisë Josep Borrell tashmë ka marrë pëlqimin e vendeve antare. Pajtimi u arrit disa muaj pasi Borrell e kishte emëruar Lajçak si ambasador të BE-s në Zvicër. Ku ishte dashur të niste punën në një shtator, me njëherë pasit i skadonte mandatin në rolin e lehtësuesit të dialogut mes Kosovës dhe Serbisë. Me vazhdimin edhe për 5 muaj të Lajçakut në rolin e lehtësuesit të dialogut, BE-ja dëshiron të siguroj që në këtë çështje të mos ketë vakum, derisa pritet të emërohet pasardhësi i tij. Emërimi i pasardhësit të Lajçakut është lidhur tani në mënyrë direkte me procedurën për emërimin e udhëheqësve të rinë në institucionet e BE-s për mandatin e ardhshëm 5 vjeçar. Në kuadër të paketës për të cilën para 10 ditësh u pajtuan liderët e vendeve të antarëve të BE-s në takimin e Këshillit Evropian, është edhe nominimi i kryeministres së Estonisë Kaja Kallas në postin e përfaqësuesës së lartë të BE-s për politikën e jashtme dhe sigurisë. Por për të nisur mandatin ajo duhet të presë që së pari Parlamenti Evropian të konfirmojë zgjedhjen e Ursula von der Leyen si kryetare e Komisionit Evropian për një mandat tjetër prej 5 vitesh. Pastaj ajo do të propozojë nga një antar të komisionit të saj, nga secili vend antar dhe secili prej tyre duhet të kalojë procesin e dëgjimit në komisionet e Parlamentit Evropian dhe të marrë konfirmimin. Pasi Kallas do të ketë një rol të dyfisht atë të përfaqësuesës së lartë për politika të jashtme dhe siguri, por edhe të zëvendës presidentes së Komisionit Evropian, edhe ajo duhet të kalojë përmes procedurës së konfirmimit në parlament. Në rastin më të mirë nëse Ursula von der Leyen në 18 korrik në seancën plenare të Parlamentit Evropian siguron shumicën e votave të deputetëve dhe pasaj në vjesht konfirmojnë të gjithë komisionerët, afati më i afërt kur Kaja Kallas do të marrë përsipër nga Josep Borrell udhëheqjen e diplomacisë së përbashkët të BE-s është 1 nëntor i këtij viti. Në rastin më të mirë Kallas do të mund të nisë punën si pasardhëse Borrellit në 1 nëntor. Pastaj do t'i duhet së paku disa javë që të vendosë se kë dëshiron të emërojë si të dërguar të posaçëm për këtë dialog. Prandaj BE-ja e ka parë të rrugës që t'i zgjas edhe për 5 muaj mandatin Lajçak, me shpresën se deri atëherë do të emërohet pasardhësi i tij, i ka thënë Radio Europës së Lirë një diplomat europian.